jam vërtet i kënaqur për punën që po bëhet. Është investim shumë i mirë. Është e çuditshme të them që vazhdojnë turistët të vinë edhe në këtë gjendje që është xhamia, edhe gjatë kësaj kohe si punojnë ka një kuriozitet. Ndërhyrja është shumë e mirë, do të jetë edhe parashikohet që projekti mbaroi në verë, nga vera, por është ndërhyrje shumë e thelluar. Edhe është një ndërhyrje e cila do sigurojë mundësisht edhe gjatë kohës që mund të kemi probleme të përmbytjes së rrugëve xhamia, është ndërhyrje transformuese, ndryshimi kupolave komplet prej plumbit që do ribohet, krimi i minarës së re, çdo gjë. Kështu që unë desha të përgëzoj dhe ti shtyt për këtë punë që mirë që po bëhet. E vërteta është që kjo është në harta turistike si nga gjërat më interesante xhamia e plumbit në Shkodër. Por në gjendje që ka qenë nuk ka afro shumë. Në gjendje që do të vi, kjo do të jetë përsëri do të rikthehet një atraksion, në ndoshta një nga atraksionet më interesante të qytetit të Shkodrës. Është një vlerë, është një krenari, është një histori që Shkodra e ka shijuar, ne do ta kthejmë. Dhe duke falendëruar dhe donatorët, qeveria absolutisht e përfshirë në këtë projekt dhe rikthejmë përsëri në vlerën që ka pas për historinë dhe sigurisht për turizmin edhe për vizitorët që vinë në Shkodër. Është vërtet impresionuese që kjo është një nga rastet e para të ndërhyrjeve në tokë deri 43 metra të futur në thellësi. Është një këtu beton. Po. Në shkon. Është një. Paraprit ujnët në toksore. Dhe me thënë është dhe një sfid, do thoja, teknike, inxinjerike, që aplikot për herë të parë mënyra e ruajtjes së kësajt.